Gazmend Musta i akuzuar i për vrasjen e bashkëshortes 31 vjeqare Gentiana Qaushaj dhe kunatës 18 vjeqe Milisa Qaushaj mbromjën e 2 janarit në balq, u shfajshë në gjendje të rënduar emosionale të krimet e rënda. A i priti nisje në seansës të caktimit të masës së siguris me sytë në dysheme dhe fetyrë ndërduar. Pendesa e ti e shprehur në gjyqë ishte rethane pa përfilsh me krasuar me krimin e dy për gjyqtaren Marcela Balili, e cilat saktoj për të masën e siguris arest në burg. Si pas burimeve, 34 vjeqari pretendoj si ishe ofenduar nga bashkëshortja dhe se nuk ishe duruar më, ndërsa ka shprehur me rakë për dy fëmijët e ti të mitur. Si pas prokurorisë për krimet e rënda, krimi i 2 janarit në banesën e familjes Musta, në katin e 5 të një palati në lagjen 5 shkurti në Balsh, është para prirë nga një debati fort me zë bashkëshordve. I akuzuari Musta ka qënë kundër kërkesës o bashkëshordës së ti për të shkuar të këprindrit e saj në fshatin Drizar të Malakastrës. Pas i ka debatuar ashpër me to, rrethorës 16.30 a i ka kapur thikën e kuzhinës dhe ka qëluar bashkëshordën e më duke u shkaktuar plagë vdekje Në të njëjtën kohë, në banesë kanë qenë edhe fëmijët e mitur të çiftit 3 dhe 7 vjeç. Pas ngjarjes, 34 vjeçari ka telefonuar babain e tij, të, të cilit i ka rrëfyer krimin, duke i thënë t'ia ja bënte halal edhe se do të takoheshin në botën tjetër. Gazmend Musta do të hetohet në masën e sigurisë Arres në Burg për akuzën e vrasjes për shkak të marrëdhënieve familjare në dy raste, vepër penale për të cilën në rast fajësie parashikohet edhe dënimi me burgim të përjetshëm.